Gjykata ka vendosur në mënyrën më të prerë për Partinë Demokratike. Zotri, në vendet jo diktatoriale, regjistrimi i çdo force politike dhe çdo shoqate bëhet në gjykatë. Në vendet tjera bëhet në ministri. Kalimi i regjistrimit në gjykatë është një garanci e këtyre forcave politike, e këtyre shoqatave për mbetës, për pavarësinë e tyre nga establishmenti. Tani, edhe një herë dhe një herë, gjykata ka legjitimuar, ka vendosur dhe çdo njeri që ka të qartë këtë rregull elementar, shqiptar apo i huaj, e ka të qartë se gjykata vendosi për Partinë Demokratike të rithemeluar me datën 11 dhjetor. Asnjë ekivok, asgjë në botë përveç vullnetit të smur politik të Edi Ramës nuk mund të ndalonte regjistrimin e kësaj force politike në regjistrin e partive politike. Atë e ndalon Edi Rama. Edi Rama pra nuk lejon regjistrimin në Manpeng, regjistrimin, vendimin e gjykatës. Që të gjitha tjera janë turp dhe vetëm turp të Edi Ramës.